Qemaj. Qemaj. Non? Non? A këtu je? Kuku? Çka je tu bo, bir? Qe non qëtu po luj me top? U, a din atë topin që s'ma pate ble? Ti e kum ble vetë? Qemaj. Pse s'pe çon gjinën n'deti? Po, cilën gjinë non? Punëtor të Qemajt, pse po hin n'gjynah? Po gjynah e ke hi. E, çka na pate pa bo, ti, çka na pate pa bo. Po, s'pe meritojnë non. S'e ke meritu me të çu te dajt, po unë të kum çu. Hajt, djalë jem. Oj, non, bre, po s'po ngojnë. Dojnë me m'çmend. Ti s'ke pa ngu Qemajl, po çoji punëtorët n'deti. Oj, non, qysh mi çu? Me Efesus. Po pe din ti Efesusin? E, sa sene t'i din nona. Ej, oj, non, s'kam pare. Shite dukatin tem senak. Dukatin dhe ata kum shit moti. Qemajl, çu evlat shkove ti me ta n'deti, e tani çohesh e vjen te nona. Jo, e non, valla s'po du. Pse? Se po du shtu me lujt pak me top. Qemajl, që nuk i çon gjinën n'deti, po në gotë edhe menjëherë vjen te nona. E, e, non, e, non, prit veç pak. Shkova tash. Qysh o baba? Baba? U, non, po më thirrë alarmi mu çu. Hajde.